Ka qenë frokagjia. Frokagjia e kishim aty brenda. Çfarë kishit punonjës? Ka qenë punonjës në shtëpinë e kulturës aty. Ai të kujton më shumë dashuri. A dhe kemi pas marrëdhënie shumë të mira fat me. Sa sot ai rapsodin frokagjia. Rapsodi i cili sot gjendet këtu. Ja. Po! Frokagjia. Ajde no, frokagjia. Ajde më frok. Ha? Buri fort. Faleminderit. Mirë se vjen. Rapsodi Putian. Në zakoni jepë në zëpshkis. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Urdron një urdëmi. Alës këna si, frok, që ka arë sot këto? Në si jemi. Unë kam biseduar dhe kam marrë shumë emocione nga froku dhe a i ka kujtuar me shumë nostalgji. Madje, sa i lumtur duhet ishte ti kur ike nga fusharzi, aq i trishtuar ishte froku me shokët kur ti ike nga fusharzi. Sepse si e ndryshoi jetën e fusharzit, na trego pak ato që treguam bashk në takim. Është vërtet kur erdhi Francesku në fusharz, ishte një gëzim i madh për ne. Për ne, jo për Francesku, po për neve që i pritëm. Me gjithate, këj diti t'integrohi me ne, me shokët, me kolegët, me inteligencen, se si shqin pak të atëhere, ingjinerët, gjologët, agronomët, mjekët, armatë, arsimtarëve, po aty ndryshoj gjithë gjithë. Edhe ne gjithë ndryshim vetë vete duke pas Francesku në mesnesh, nërishuën amatorët, estrada ishte amatorë, si ishte profesioniste, ashtu si edhe ne, po si erdi Francesku, në të vërtetën, u rritën, u lindën dhe preparuën ata talentet e rinjë. Pra Franku atje zbuloj dhe talentet reja? Ja, në reja. Përveç e strada që i afronte shumë. Dhe strada nga amatorë, po, gati-gati u këthë në profesioniste. Gati profesioniste. Të njëjtët njerës, të njëjtë instrumentistë, të njëjtët njerës, u shtuën, na mësoj edhe ne, që ishën me vitet tana të mësoj më për i ti, edhe ki eci, din të cilë e me ne, sa që edhe ne po cilë mi keshë në ati të rëndë, këtë cilë në mirë me te. Se tjilë ishte Francesku. Dhani një mes të jashtë zakonëshme. Po. U integru edhe me ato qiftelit dhe me ato thyjet. Ne e mbëjshim muzikën, ishte udhëhesh statistik, me qiftelia, me thyjë, me daule. Po ky, arriti të fuse dhe vegla tjera moderne në orkestrët, dhe ne pam një përmërshim, një cilësi, një profesionalizm në grupin tonë. Në tregoni pak për atë koncertin, ku ndodhja i koncerti që njerëzit nuk pushonin dhe donin Frankon që bërtis? Shkuble turne në hidrocentralin e Firzës. Pa. Spektator kishte pak, një 3.000-4.000 spektator si ishin shumë. Pa. Po, nuk pushonin. Mendim jemi ishte që 24 herë Francesku në skeni ishte bolë 4 këngë. Po deshin 5-6, nuk e linit delke nga skena. Këna nodhi edhe në qytetin Baramësotit. Pa. Vërshim. 4 herë në skenë, kishte 3 numra, pa marru qëfashja e parë. Kishim i 2 qëfashje. Po. Ronë në halë. U dheshja e grupit, si t'ja bëjmë. Kishte britë atë më dha, 5 herë kishte dalë kuj. 5 herë në skenë? E dhe kinë gjatën, po. Si do në bëjtë. Publiku nuk pushon dhe donë dhe Frankon. 5 herë, 6 herë donë dhe vetëm Frankon. Si me i vjetër, si me i vjetër në grupë, e mora unë fjallën. Po. Dole në vend spikrit. Po. Të dashur spektator. Po. Faleminderit për drutrokitjet. Po. Mendoj me ndërpres shfaqen. Frankon të ta ngjyni 5 herë në shfaqen e dytë. A dhe u bë një shfaqje tjetër e dytë, vetëm për Frankos. Po atë punë, ajo punë u bën sëmo. Këtu që ne kur Franku u largu për shkëshirën në Tiranë, erdhi më mira që ku ishte, ne e ngjum një dhimbje të madhe dhe humbje për ne ishte. Ah. Në humbin një profesionist. Po kemi prapë mesnesh. Me gjitha të bëj një kontribut të jashtëzakonshëm në Tiranë. Unë do të pyesa dhe
për një moment shumë të rëndësishëm të jetës Frankos. Ai në fusharës u njohë dhe me bashkëshorten e ti, Teftën, apo jo? Po. Ju keni qënë dëshmitar i kësaj lidhje, apo jo? Po. Si e gjujti Franko Teftën? Dëshmitar kam qenë dhe do nga Froku. E dhe jo do nga Froku. Në radhë parë, jam shkështëru unë para me Frankon se Tefta. Urdra? Jam shkështëru për para me unë me Frankon se Tefta. Sigurisht. Tefka që një mësu se e mbëru ma atje. Po. Me nëjë që fillim e te para kanë qenë nga... Se Francesku ka pas një treptirë të dashur më të para atje. Urdhra? Ka pas publiku, ka pas kitarën, ka pas e këngën. Okej. Kanë qenë të tjera. Më e mirë kanë qenë. Për një moment, kur the, po. Që ka patur një tre të dashur më për para, po doja... Pra mu e ma frej. Si do taftoj unë teftën të një. I dashur. Rëpsod, po. I dashur, mu e ma frej ma spari, më njohu, më shoqëroj, më bërë si një familje me te, kënga dhe arti, dhe kultura shqiptare, aty ku punoj e unë. Po, kjo punë bashkoj edhe Teftën me te. Tefta ishte edhe konferencierë e grupit. A ishte speakere? Speakere. Ishte edhe mësuse. Ja, e ndjekim Teftën, e shojim. Si i duket pa temperamentin e saj, forcën e një vajze, kaq me temperament, dilte me ato rrobat malësore, i kishte lezet edhe Teftës. Po. Edhe si duket, i ranë se kjo punë. Po dhe Tefta duke pa atë kitarën e bukur e zonin më të bukur se kitarën. Gjithë gocat shmëndeshin për Franko, si duke, normal. U afrun, intelektualt ishin të dy. S'kam si menu në nërëshes, kur menu në takshtu si jo menu. Si thaj, të këpalatin 176 dhe plas në çokolata. Okej, prav. Kete një dhurat sot për Franko, apo jo? Mendoj, ta përshëndes. Po presi. Unë kash mua betë, sa bona mi ju këtu në rallë e bëjnë skenë. Se unë kam zenate flas me vargje. E bëjnë mua betin me vargje. Tërë jetën matë punë jam marë. Po. Kanë të autor po, apsot. Qartë. Duhet ja... Atë televiz nga vendja po? Jo, jo, mos u shqetësoni. Ashtu rehat. Jam su me interpretu në kamun shumë. E dila shqiptare është familje. Dhe ju në shtëpi, si që jeni në shtëpi, kur ja thoni familjes tuaj këtë gjë, këtë dhurat, thoja një familje së madhe të të njëllë shqiptare që në ndjekin nga ekran. E të gjërë. Rruga e gjatë, me gropa e kthesa, natyrisht, kam rënë dhe nga kujtesa. Kështu me qenë nga mosha jam i vjetër, mi e njohën për Frankon, po është me letër. Në fushardin tonë na edhi dikur, këngëtar Francesc Radi me sjellje e kulturë, shpejt u bë i njohur me punëtorë fshatar, kënonte i palodhur në minator e fshatar. Kënonte në Shteshe, në Rara, në Stiva, kënonte në Katra, në Trupa, në Shara, kënonte Francescu, kënonte dhe kitarra. Kur nisej grupi në minjerën kulore të ardhë, pyesin punëtorët, Franko ka ardhë? Ovacionet pukjane dhe në zonat e thella, i përcjell të krabi, tu që munella. Kjo është Francesku, që me zërin e ti, edhe plakun e moshën, e banë dhe matri. Faleminderit! Falinderit, ishte e tepër të ndoshta. Më lejoni që ti jap mundësin, Frankos, për të na kënaqur ne. Pra mundësia më shumë hepet ne për të kënaqur, për të përshëndetur dhe Frokun me këngën Zemre Lodhur.